Sot të gjithë shkollat shqiptare festojnë 7 marsin, ditën e mësuesit. Profesori Nasser Miftari për televizion në Shenja deklaroi se kjo datë duhet shkruar me shkronja të arta në historinë kombëtare, pasi si pas ti ka të bëjë për të ardhmen e një kombi të tërë. Profesori Miftari tha se puna e mësuesit është mision dhe se peshe mësuesit dhe qiellit nuk maten. Unë jo vetëm se i përkasoj fele, por do të them e plot gojë se po të mos ishte mësuesi, nuk do të ishim ndoshta ne me gjithë këto arritje që sot krenohemi si qenje njerëzore, psikologjike, intelektuale e kështu me radhë. Llogaritet të jetë mësuesi i parë Konfucie. Nëse marrim këtë pikë referimi, atëherë po e elaborojmë popullin nga ai dilte, do të na tregon shumë se mësimi vërtet është arritje. Për profesionin, profesori Nasser Miftari tha se vështirësia dhe kënaqësia në këtë drejtim shkojnë në mënyrë paralele, duket e vështirë, por po aq të jep edhe kënaqësi. Mësuesi dy gjenera, dy sistemeve, mund të flasim shumë çfarë për mësuesin e atij sistemi që vërtet ishte kënaqësi dhe e mirë, por po ashtu, si ai sisteme dhe ky bart ato negativat, ajo që dalon sot është, nuk kemi të bëjmë si mësues me nxënës të cilët nuk i njohin elementaret për të hyrë në të mësuar. Kemi të bëjmë me një gjeneratë që në bazë të informacionit është tejet e pasë, tejet e begat, e cili është roli mësuesit në këtë situatë për dallim nga ajo dikur që vërtet mësuesi ishte gjithçka për nxënësin, po edhe më shumë se nxënësit. Përndryshe, 7 marsi, dita e mësuesit, është një festë e cila i kushtohet personelit edukues të shkollave dhe universiteteve. Kjo datë ka zanafillën e hershme që të kujton themelet e para të shkollës shqipe. Në fakt, ka filluar të kujtohet që nga viti 1960, kur shteti shqiptar vendosi që kjo ditë të jetë festë në shenjë përkujtimi të themelimit të parës mësëjtori shqipe të Korçës, e cila u themelua më 7 mars 1887.